Kjo goditje kriminale duhet zbardhur e ndëshkuar sa më parë me mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar. Reagimi i kryeministrit Rama pas shpërthimit të së premtes ka qenë me tone më të ashpërsuara. Kjo për vetë faktin se sipas kryeministrit, ky krim ka cënuar jetën e qytetarëve të Kosovës. Ndër të tjera, Rama në reagimin e tij në platformën X shkruan se akti i sabotazhit mbi infrastrukturën kritike të furnizimit me ujë në kanalin e Ibër Lepencit është një krim i rëndë, i cili i cënon jetën e qytetarëve të Kosovës dhe godet procesin e normalizimit të marrëdhënieve në rajonin tonë, ku të gjitha shtetet janë të përfshira në rrugën e integrimit në Bashkimin Evropian. Kjo goditje kriminale duhet zbardhur e ndëshkuar sa më parë me mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar. Për sa i përket Bashkimit Evropian, kryeministri Rama shkruan: "Ndërkohë, Bashkimi Evropian duhet të heqë menjëherë sanksionet e mbetura ndaj Kosovës dhe të riangazhohet në një format të ri dialogu për normalizimin mes Kosovës dhe Serbisë. Formati ekzistues ka dështuar të prodhojë rezultatet e dëshiruara dhe është koha që çështjet e dialogut të kalojnë përmes marrëdhënieve bilaterale të BE-s me Kosovën apo Serbinë, si dy shtete njësoj të pavarura prej njëra tjetrës. Fati evropian i krejt rajonit s'mund të varet nga mosnjohja e Kosovës nga Serbia apo pesë shtete anëtare të Bashkimit Evropian."